Po. Përshëndetje virtualisht nga zyrët e Open Data Kosovo, po takohemi sot në këtë mënyrë për të ju prezentuar me projektin ton Increasing Civic Engagement in the Digital Agenda dhe të gjeturat të cilat jemi duke punuar bashkë me partnerët tonë në region, të cilet janë nga Maqedonia, Serbia, Mualizi, Shqipëria, si dhe partneri jonë inspirues nga Estonia, e cili po na inspiron dhe po na tregon praktikat më të mira të transformimit digjital, të cilat mund t'i integrojmë në Kosovë. Për më shumë detaje, gjithashtu kemi të ftuar mysafir në ambientet e zyrës tonë. Mirë po për krejt këto, unë kam shumë kënaqësinë që t'aftoj në skenë kolegën time Blerina Ramaj, e cila është koordinatore e projektit, e cila do t'ju njoftoj më shumë për transformimin digjital dhe cilat janë kushtet të cilat Kosova si shtet du t'i plotësoj që të jetë pjesë e agjendës digjitale europiane. Ju faleminderit dhe shpresoj që keni më mësu shumë detaje sot bashkë me neve. Faleminderit shumë Blerta, faleminderit po I njoftoj parimisht panelistët përpara se me fillu me prezentu hulumtimin. Me ne vërë zoti Agin Kukaj, udhëheqësi I IT-s në Ministrinë e Ekonomisë, një ndër përgjegjësit kryesor për implementimin e agjendës digjitale për Kosovën. Po ashtu, nga zyra bashkimit evropian, e kemi zonën Daniela Hufman, e cila është po ashtu edhe menaxhere e programit. Me të cilët kemi bashkëpunuar shumë ngushtë gjatë kësaj kohe për të implementuar së bashku projektin I cili sapo ka filluar dhe po ashtu gjatë këtyre viteve të ardhshme. Raporti I cili do të publikohet sot, po ashtu do të jetë I qasshëm në webfaqen e Open Data Kosovo, po parimisht së bashku me panelistë po bëjmë disa prezantime mbi gjetjet kryesore të cilat I ka. Agjenda digjitale e Bashkimit Evropian në vitin 2018 është implementuar për vendet e Ballkanit Perëndimor, ku gjitha këto shtete kanë filluar të implementojnë iniciativa që kanë të bëjnë me digitalizimin, mbrojtjen e të drejtave në mënyrë digjitale dhe po ashtu rritjen e pjesëmarrjes qytetare në këtë agjendë. Gjatë metodologjisë sonë të hulumtimit, ne kemi lancuar disa pyetësorë të cilet janë dërguar organizatave të shoqërisë civile, institucioneve dhe po ashtu mediave. Kemi marrë 30 përgjigje, po ashtu kemi bërë disa kërkesa për informacion në institucione publike dhe komunat, po ashtu kemi mbajtur rreth 15 intervista me aktar të ndryshëm që bëjnë implementimin e kësaj agjende dhe është mbajtur një grup I fokusit. Tek pjesa tjetër është një ndër pjesët kryesore është në rast të implementimit të agjendës digjitale, nevoja më e madhe është për qasjen e internet. Nga studimi në rajon, e po ashtu edhe në Kosovë, përqindja më e madhe qasshmërisë në internet është në Kosovë sesa në vendet e rajonit. Kjo përqindje është e lartë sikur edhe në vendet më të zhvilluara evropiane. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, kjo qasje është në 93% të shtetit, sipas anketës së vitit 2019, të njëjtin studim të cilin e ka bërë STIKO, domethënë Shoqata për Teknologji dhe Informacion në Kosovë, kjo përqindje ka qenë e përaftë që është diku rreth 96%. Ne kemi bërë edhe një hulumtim të strategjive të ndryshme dhe ligjore që përfshin këtë pjesën e agjendës digjitale. Një ndër pjesët kryesore ka qenë Agjenda digjitale e Kosovës që ka filluar implementimin në vitin 2013 dhe 2020, strategjia për modernizimin e administratës publike që promovon edhe qeverisjen elektronike, ligjet për organet qeveritare për shoqëritë e informacione, ligje për mbrojtjen e dhënave personale, ligje për komunikimin elektronik dhe rregulloria për bazën e të dhënave elektronike. Një gjë kryesore që është vërejtur gjatë gjithë këtyre strategjive dhe nismave ligjore është po ashtu vërejt pak një mungesë e koordinimit të përgjithshëm se siç do duket komplet
dhënia e shërbimeve elektronike, do të thotë komplet sipas partnerit në Estoni tonë është një framework i cila quhet X-Road, ku do të bënte koordinimin dhe bashkëveprimin e të gjitha këtyre shërbimeve të cilat janë online. Ne kemi bërë edhe një listë të disa nismave apo shërbimeve elektronike që ofrohen nga qeveria e Republikës së Kosovës, që është një numër shumë i madh në krahasim po ashtu me vendet e rajonit, cilat por prapse kanë nevojë për një bashkëveprim më të madh, siç e thamë, në mënyrë që një qytetar i cili merr një shërbim të caktuar mos të endet shumë herë për me derisa të arrinte një rezultat. Çka është vërtetur po ashtu është që nuk ka shumë të dhëna rreth sa përdoren këto shërbime elektronike të cilat ofrohen. Përgjatë kërkesës sonë që është bërë në Agjencinë e Informacionit për të siguruar këto dhëna pasi ata janë bartës të hostimit kësaj pjesës shërbimeve elektronike, ne kemi marrë vetëm sa është numri i komunikimeve me këto, po sa faktikisht janë të shfrytzueshme, ka mbetur do thot për të definuar më vonë. Çka kemi vërejtur edhe çka shumë është interesant, përderisa një shërbim elektronik nuk është i obligueshëm dhe vetëm ofrohet në mënyrë elektronike, atëherë shfrytëzimi i tyre është shumë i vogël. Në rast se do thot prapë është ajo ideja që më shku në institucion për të marrë shërbimin. Njëtën kohë kemi vërejtë që për shembull një ndër ofruesi shërbimit të ATK-s do thot për bizneset dhe edhe për qytetarët është shërbimi elektronik më i përdorur nga qytetarët. Në të njëjtën kohë për gjitha këto shërbime digjitale dhe për qasjen e tyre, për pjesëmarrjen qytetare në këto shërbime, qoftë për çështje të transparencës apo implementimit, i kemi vërejtur që është konsultimet për nga ana e qeverisë dhe që është implementuar rregulluar për standarde minimale, po prapë ne kemi vërejtur që inkuadrimi i qytetarëve është më i vogël në krahasim me organizatat e shoqërisë civile, po njëjtën kohë kur kemi pyetur organizatat e shoqërisë civile, mediat apo dhe qytetarët se sa i përdorin, do thotë sa janë të njohur me agjendën digjitale apo me rëndësinë e digjitalizimit, rreth 85% mbi 85% të tyre kanë thënë që nuk është që janë të njohur apo edhe përdoren. Një komponent kryesore tek agjenda digjitale është konsiderohet gjithë ky proces i digitalizimit apo këtyre iniciativa duhet bëhet për mbrojtjen e të dhënave. Do të thotë privatësia këtyre të dhënave të cilat duhet të integrohen në rast të krijimit të shërbimeve elektronike. Edhe pse ekziston ligji për mbrojtjen e dhënave personale dhe ekziston agjencia e cila e mbikëqyr implementimin e këtij ligjit, ne gjatë hulumtimit tonë kemi vërejtë që qytetarët nuk kanë qasje në kohë reale se kush po i përdor dhënat e tyre, kush i ka pas qasjen to, kush i ka përdor, edhe kush faktikisht është në atë moment duke shfrytzuar dhënat e tyre, qoftë emrin mbi emrin apo diçka tjetër. Edhe kjo faktikisht sipas ligjit është edhe sipas komunikimit me agjencinë, është vetëm në rast se bëhet një kërkesë, por prapë merr shumë kohë për shkak se nuk ekziston që ndërlidhja e dhënave dhe nuk për me marrë këtë përgjigje është shumë e vështirë. Edhe përderisa dim që është implementuar rregullore për mbrojtjen e dhënave nga Bashkimi Evropian, duhet jepet kjo në kohë reale për qytetarët në mënyrë që nëse ata nuk dëshirojnë që të marrin një mesazh ose një diçka, ata paraprakisht duhet pyeten të përdoren dhënat e tyre dhe pastaj që të i përdoren ato. Kjo është si një pjesë kryesore e hulumtimit, po një ndër rekomandimet kryesore që ne kemi parë edhe në bashkëpunim me partnerin tonë Estoni, faktikisht ata kanë qenë iniciator të komplet digitalizimit të Estonisë, është që duhet të bëhet një hulumtim më i thellë i digitalizimit në Kosovë, cilat duhet me qenë pika kryesore, edhe nga cilat shërbime elektronike apo cilat punë duhet kryejnë fillimisht para se të vazhdojmë në këtë implementim. Do thotë çka kanë propozuar edhe ata që kryesisht e para që duhet të rregullohen këtë drejtim është identiteti digjital, i cili do të mundsonte edhe krijimin e shumë shërbimeve elektronike.
Do thot zbatohet më mirë rregulloria e bashkëveprime apo ndërveprimit të sistemeve të ndryshme elektronike që janë në Kosovë, edhe po ashtu të bëhet edhe administrimi i tyre më i mirë. Po ashtu ende në krahasim me disa vende të rajonit, ende nuk ka një ngritje më të madhe të vetdijes rreth privatësisë edhe mbrojtjes së dhënave. Do thotë qytetarët e ne ende nuk janë shumë kërkues në këtë drejtim për mbrojtjen e dhënave të tyre, edhe po ashtu ne çka kemi vrejtë është një rekomandim që është pak më i thjeshtë, kemi vrejtë që webfaqet e institucioneve publike në Kosovë nuk i kanë certifikatat të sigurisë, e kemi pa edhe më herët që ka pasur shumë sulme kibernetike në këtë drejtim, edhe janë disa certifikate se shumicës e institucioneve ju mungojnë. Kjo është një gjithë përfshirje kryesore se çka ka ndodhur me komplet hulumtimin tonë. Kisha pas dëshirë me dëgju prej zotit Agjend, e keni pa edhe raportin më herët, kemi biseduar edhe më herët gjatë intervistës së hulumtimit, se keni vrejtë domethënë rëndësinë e agjendës digjitale dhe çka është duke bu Kosova momentalisht, edhe sa kishim me qenë disa praktika të mira që kishim me marrë. Faleminderit Spori për ftesën edhe për punën që po e bëni. Ju dëshiroj suksesin të ardhmen edhe shpresoj që kështu bashkarisht do t'ja dalim që agjendën digjitale në Kosovë ta përparojmë sa më shumë që është e mundur. Po unë kam qenë edhe pjesëmarrës bashkë me juve edhe jam përpjekur që informatat që t'ja u përcjellim të jenë sakta edhe të jenë relevante. Dhe besoj që ja kemi dalë që t'i adresojmë çështjet kryesore të kohës. Siç e tha edhe vetë, agjenda digjitale për Kosovën është aprovuar në vitin 2013 edhe po zbatohet ende deri në vitin 2020. Mirë, po ashtu se çfarë ka qenë teknologjia në vitin 2013 edhe ashtu se çfarë kanë qenë problemet që është dashur të adresuar në agjendën digjitale, ne kemi tentuar që ato t'i bëjmë prioritete dhe t'i bëjmë veprime të caktuara në mënyrë që t'i adresojmë. Fillimisht të tha që problemi i përparimit të agjendës digjitale fillimisht është në varë për infrastrukturës. Edhe infrastruktura ka qenë prioriteti numër 1 në Kosovë në mënyrë që jo vetëm që mos t'i lëmë qytetarët që t'jenë paqasje në internet brezgjer, mirë po edhe kjo infrastrukturë shërber dhe për zhvillim ekonomik dhe zhvillim social. Ashtu që prej vitit 2013 ne kemi bërë projekte të ndryshme edhe lirisht mund të them që sot Kosova është një ndër vendet me penetrim më të madh në Evropë edhe në botë. Thonë ne matemi me Korenë e Jugut, ne matemi edhe me shtetet e më të zhvilluara të Evropës në aspekt të infrastrukturës. Nuk është e lehtë më ajo, për shkak se nëse shkojmë rajon, Serbia diku e ka ndër 80%, Shqipëria e ka diçka mbi 45%, edhe shtetet tjera janë aty diku. Do thonë ne nuk kemi fyt ngushtë në aspektin e infrastrukturës digjitale në Kosovë. Tashmë një ndër prioritetet tjera ka qenë edhe siç e përmendë edhe çështja e sigurisë sistemeve, çështja e shërbimeve, mirë po edhe çështja e gatishmërisë se njerëzit profesionistë që ta përdorin këtë teknologji, mirë po dhe qytetarëve që ta përdorin këtë teknologji. Se ti teknologjinë mundesh me i pas, mirë po nëse nuk i ke qytetarët e përgatitur dhe pjesën tjetër të popullatës, gjitha shtresave të ndryshme edhe studentët për shembull, edhe njerëzit që punojnë për vendet të punës, nuk dinë me përdor teknologjinë, atëherë teknologjinë bëhet të pashfrytzuar dhe beneficit e saj nuk janë ashtu çfarë presim ne si qeveri tjetër. Është fakt që Kosova me këtë penetrim të internetit ka shumë mundësi për më zhvillu më tutje. Është fakt që qeveria ka bo punë edhe në aspekt të shërbimeve mirë, po ka edhe shumë punë për me bë. E përmende edhe punë në interoperabilitetit apo ndërveprueshmërisë, që është duke u bën nga Ministria e Punës së Brendshme, për shkak se Agencioni për Shoqërinë e Informacionit është tash pjesë e Ministrisë së Punës së Brendshme. Dhe databazet e tyre janë duke i ndërlidh dhe shpresojmë që shumë afër kemi me pas diçka një tip X-Road siç ka Estonia, ku regjistrat kombëtar nuk do të kenë nevojë të duplifikohen, mirë po do të komunikojnë
dhe qytetarët nuk do të kenë nevojë që disa herë të njëjtat qëllime t'u japin institucionet ndryshme. Mirë, po nëse ekzistojnë në një regjistër, ato regjistra shfrytëzohen edhe për qëllime tjera. Projekti është në zhvillim e sipër dhe besoj që benefitet kanë më pa shumë shpejt. Sa i përket anketimeve që janë bërë dhe mungesës së identitetit elektronik, ne jemi në proces të transpozimit të rregullores për identitetin elektronik dhe autentifikimin dhe shërbimet e besuar në transaksionet elektronike, dhe ky ligj ka kaluar në qeverinë e Kosovës dhe bile dje kemi pas në Komisionin e Kuvendit të Kosovës për Ekonomi dëgjimin e parë dhe ky ligj do të kalojë shumë shpejt në parlament. Çka është e mira e këtij ligji, se ne duke marrë parasysh se e dim që ligjet nuk zbatohen vetvetiu, ne kemi kërkuar për Bashkimit Evropian mbështetje në kuadër të projektit IPA, dhe projekti ka filluar që të zbatohet për krijimin e sistemit për identitetin elektronik në Kosovë. Janë 4 milion euro që krahas, si thash, zbatimit ligjit dhe aprovimit ligjit, do ta kemi edhe sistemin e gatshëm. Çka na mbetet më pastaj është zhvillimi i shërbimeve. Do të thonë shërbimet janë sfidë, jo vetëm shërbimi si shërbim zhvillimi vetëm shërbimet, mirë po atëherë popularizimi i shërbimeve dhe shfrytëzimi i tyre në mënyra adekuate. Për mi shfrytëzu këto shërbimet të sofistikuara, nuk do të jetë problem i madh në Kosovë të shfrytëzohen nga të rinjt edhe nga njerëzit që janë profesionistë. Do të jetë pak sfidë që shfrytëzohen nga krejt popullata e gjerë. Për ata neve na nevojitet një kornizë e cila me shkatësi minimale që secili qytetar i Kosovës duhet të ketë që të jetë pjesë e botës digjitale dhe agjendës digjitale të satës. Se agjenda digjitale e viteve prej vitit 2010 deri në vitin 2020 ka qenë ndryshe me agjendën digjitale që është tash dhe prioritet digjitale. Tash ne po hyjmë në erën e inteligjencës artificiale, në Internet of Things, nocionet e big data, ku dhënat, efikasiteti i shtetit do të matet se sa ka fuqi procesoruese dhe sa ka mundësi që këto dhëna të shfrytëzohen për dobishmërinë e shtetit dhe qytetarëve. Ashtu që krejt nocionet kanë mundruar dhe në vend që të krijohet, si i thonë këtë gjuhën e teknologjisë, një digital divide, duhet që krejt qytetarët të jenë pjesë e shfrytëzimit e benefiteve të teknologjisë informacionit dhe komunikimit. Nuk do të jetë lehtë, mirë po e shohim që edhe Covidi edhe gjitha këto që po zhvillohen tashme, që disa sektori ka shtyr që mos më pasur kujtje tjetër, është sistemi i edukimit, për shembull që nëse nxënësat duhet punojnë për shtëpisë, ata nuk kanë mënyrë tjetër se sa përveç qasjes në internet. Është e mirë që ne kemi qasje në internet, mirë po ndoshta nuk kemi qasje në teknologji, në laptopat mjaftueshëm se familjet janë të mëdha. Mirë po këto janë disa informata të cilat ne na bëjmë dije që ne duhet të përshpejtojmë proceset. Edhe arsimin e kemi, do të thonë që duhet ta marrim si prioritet, edhe qeveria është duke zhvilluar një strategji për digitalizimin e edukimit, mirë po edhe shëndetësi. Se pritet që përparimet më të mëdha edhe në 5G, në 5G, edhe në teknologji broadband të jenë të zbatueshme në shëndetësi, në arsim, në manufacturing, në procesin e prodhimit, në transport dhe energji smart. Këto janë disa sektor, cilët patjetër se duhet të adresohen. Për fund, këtij cikli, ndaj që vërtet në Kosovë mungon ky bashkëpunim i koordinuar, i thellë i koordinuar. Siç e ke pa edhe vetë, do të thonë, edhe kur e keni bën raportin, ka shumë deg, ka shumë pika, ka shumë shtylla që duhet analizohen. Nuk është e lehtë bile edhe mu analizu, e lere mo të koordinohemi. Në anën tjetër, është edhe shoqëria civile që përmend OJC-t e tjera që nuk i kanë mundësi të mëdha as legislative, as me ekspertizë që të ndihmojnë qeverisë ose ta shtyjnë qeverinë që ta përmirësoj punën e vet. Për shkak se edhe sektori privat janë në vëmend, janë ndërmarrje të vogla të mesme, shoqatat nuk kanë mundësi me i bën gjitha dikasterit. Për shembull, edhe shpesh herë kur ne komunikojmë me ta, edhe presim që ndonjë përgjigje prej tyre,
do të thonë përgjigjet nuk janë ashtu të kompletuara çfarë ishte dashur të jenë. Për shkak se nuk i kanë mundësi. Do të thonë të marrin jurist profesionist, të marrin ekonomist profesionist, bëjnë analiza, nuk ka projekte të mëdha që ata mu zhvillu, por shembulli open data edhe shembulli disa qeve tjera, disa shoqatave, është tregu që ky bashkëpunim me juve edhe me gjithë tjerë është vërtet i rëndësishëm për me përmirësu kualitetin e punës sonë si qeveri. Kjo është për momentin. Kom shumë çka me folmir, po janë çështje të cilat me ditë tëra mund mu adresu edhe përsëri me mbet. Po, adresu. Që Agjenda Digjitale të përfshi shumë koncepte edhe për zhvillim ekonomik, edhe për inovacion, edhe për hulumtim, edhe përfshin shumë pjesë, kështu që pak vështirë me përfshim me 5 minuta ose me 10. Faleminderit shumë zotë Agjen. Daniela, faleminderit shumë që kjo ardhur sot. Ne jemi taku ne jemi taku tash vonë, kështu që po ta jap fjalën për punën dhe për projektin se si e ke pa raportin edhe si është agjenda digjitale për Kosovën. Yes. The floor is yours. You can remove. I hear an echo. Thank you very much, Blerina. Thank you very much, Agim, also. Thank you for the presentation of the report to Open Data Kosovo. For me, as I'm very new in the country, it was very interesting to read this report because it covers all areas of the digital agenda, and I could see what has already been achieved in Kosovo, and I think there's a very good basis in terms of legislation, of strategies, of agencies in place. And I could also understand what are the shortcomings, what still needs to be improved, needs to be done. And particularly when I see the list and at the end of your report on the roadmap, I think there are a lot of issues where we, together with the ministry, with Mr. Agim and other ministries, can work on to how to fill these gaps, how to improve, how to work on the legislation. I could see that participation of citizens, for example, is an area which would need to be improved. Also, the service delivery needs to be improved. And also the awareness maybe of citizens of what is already there, because there's a lot already there. People are probably not aware of. What is an important issue in this area is how to gain the trust of citizens. So the trust is gained usually by assuring that security of data is there, protection of data is there, cybersecurity is there, who can have access to the data and how it is used. And I think in this area, probably as everywhere else in the world, a lot of issues need to be improved. We are currently, I'm glad about the project also because it's covering a different aspect of the digital agenda, not only on the economic development, because we are covering a lot of parts of the economic development, which is a very important aspect, of course. We are covering SME development, skills development. We are training teachers, vocational teachers. We were training young people. We are now also giving grants to SMEs, to small, medium-sized enterprises to train their staff. We try to connect or support the connection of Kosovo ICT companies to the international market. We also organize internships for young people in ICT companies and so on. We at the same time, not me, myself, but my colleagues are working also on public administration reform. And we are planning together with Mr. Agim also now the next steps when it comes to the EID system, when it comes to the digitalization of businesses. We also have now a new database which are in line of the EU Services Directive when it comes to trade, for example. So there are a lot of issues which are not only related to the economic development, but to a large extent, of course, because these are also, let's say, priorities in economic reform programs and in other also EU-driven initiatives. But we are also working on the other side, and I'm glad that in your roadmap exactly these points were all listed when it comes to having a platform, e-governance, e-commerce. How could the bank system better included also in this system? How can it be more accessible maybe to people with special needs, to rural areas? I was very positively surprised about the high percentage of connectivity in Kosovo. 91% on the rural area is a lot, it's very high.
So I think there's a lot of potential and how this can be improved. I'm also glad about the social aspect you're mentioning. How could we include, or not we all together, not wanting to say the EU, but we all together, ensure that civil society, media and citizens play a bigger role. There's more transparency and connection in policy making, also in policy decision. And I was interested, and maybe it's a question to you, Blerina, because before coming to Kosovo, I worked in North Macedonia and I was involved in open government partnership. And I found it a very, very, very helpful tool. It was in that regard, we were working on active labor market measures and have NGOs involved in the design of active labor market measures, in the budgeting, and also in the gender sensitive issues of active labor market measures and access to them. So I would like to know, I wanted to ask you, is there any plan of when Kosovo would join the open government partnership? Yes, maybe I'll just speak it directly in English so you can, actually we're just running now, starting from the last month of project, together with the Office of Prime Minister to initiate the process of being a member of Open Government Partnership. An initiative has been taking place in 2013. However, it failed due to political reasons of non-recognizable states that do not know Kosovo, so they blocked in the steering committee. Members of the team last year, or I think 2 years ago, attended the OGP summit as speakers in Ottawa, Canada. So that was the first influence when we met the steering committee members, because they saw a lot of initiatives going on in Kosovo. So they were like, why you are not initiating this process in Kosovo? However, we are going to implement all the steps to become a member of OGP. However, we cannot influence the decision making there, not even our government. However, we want to take all the steps of all the countries. We are working also with a partner and with the Office of the Prime Minister and the Ministry of Public Administration. We're going to implement a national action plan. We're going to build all the structures needed for the OGP. However, the decision making is going to be left at there, because that was also a problem of our side in the sense of how to compare Kosovo to other countries. We've seen a UNDP report on e-governance. It includes almost all the states in the world, but it does not include the research in Kosovo. So that is the problem. So we could not measure the international cooperation and digital maturity of Kosovo comparing to other countries, because none of the research has happened in this area, which included Kosovo. So that's why also this report was published, so we can have a comparison with all other countries in the region. Once all the partners publish their report, we're also going to publish the regional report. So you can have an overview of all what is going on actually in the region. However, that is what lacks in Kosovo, this membership in this organization. OGP, it's not like a formal organization, so it's just more than an initiative. So basically we have our high hopes that we can become a member soon, as we're going to work for 2 years in that direction. We're not expecting immediately, but hopefully have a result within this next 2 years. Faleminderit, unë e pata vetëm një pyetje për zotin Agem. E kemi fol pak me diskutu këtë pjesën e përfshirjes së OJC-ve jo vetëm në hartimin e këtyre nismave ligjore, apo edhe në, do të me u bë pjesë komiteteve apo që krijohen apo komisioneve për implementim. Për pas kësaj çka mundemi ne edhe si Open Data me ofru ndaj qeverisë si partner për me arrit rezultate që po mendoj nuk janë vetëm dëshire jona, po janë edhe dëshire e juaj. Qoftë në promovim, edukim qytetar apo ku e shihni direkt më shumë angazhimin e OJC-ve dhe qytetarëve në këtë drejtim. Fatmirësisht qeveria ka pru rregullore dhe udhëzime të mjaftueshme për procese cilat duhet të përcjellen për më bëni dokument, nda strategjik, ose ligjor, ose iniciativ, ose politik.
I ka bo edhe procedurat transparente, e gjithë dokumentacionin e të gjitha fasat duhet të paraqitet online. Është vefaqe e veçantë, në cilën mundën se qytetarë, se cila që të qasën dhe të shohin se si është të formuluar ideja për një iniciativë të caktuar. E tash, OEQ mundën shumë me kontribu, por në varet prej kapacitetive të tyre. Do se janë dokumentacione cilat mbështeten në dokumentet më të mira që janë evropiane dhe ndërkombëtare. Se ne nuk kemi nevojë tamam se i thonë me shpiku i në nxehtë, për shkak se dokumentacionet e ndryshme janë veç të formuluara. Mirë, po ne duhet t'i përshtasim në rrethonat e Kosovës. Rrethonat e Kosovës janë specifike dhe duhet jemi të kujdesshëm, pasi që nuk kemi resurse të mjaftueshme, t'i vendosim prioritetet tona. Edhe OEQ e kanë rolin e vet se ata janë më afër edhe shoqërisë civile, janë më afër ndonjëherë edhe bizneseve, që ta masin pulsin e nevojave të popullatës, se ndonjëherë administrata publike mundet me u kurthu në atë rrugën e vet duke i marrë përvojat cilat ndoshta nuk janë të përshtatshme për Kosovën për momentin. Dhe ashtu që atëherë humbim hapin edhe prioritetet mund mua në shkalu. Këtu e qetë mundëm në ndihmu shumë. Mundëm në ndihmu shumë edhe me ekspertizën nga pikpamja tjetër, nga pikpamja ndryshe. Dhe unë e besoj që ka instrumentet mjaftueshme edhe ka rrugë të mjaftueshme që nëse ja fillohet prej fillimit, do të thonë, të kyçet nëse në programin legjislativ për shembull që është online. Do të më bani ligj dhe ata thonë, "Ok, kur ja fillon, si është procedura, kur ka me dalë, drafti i parë, mund të marr pjesë në grupe punuese si ekspert caktuar, po." Edhe pe fillimit ta përcjellin. Se dikur bëhet tepër vonë se kur shkon procedura tepër larg. E këtu shoqatat, edhe si tha OEQ-t, edhe shoqëria civile kanë tepër rol të madh. Mirë po, tash çfarë do të me bëhen na si qeveri për me ndihmu këta për me ngrit kapacitetet. Këtu nuk është ndonjë standard që është vendosur edhe ndonjë bashkëpunim afatgjatë, se shpeshherë një OEQ, një bashkësi apo një organizim çfarë do qoftaj, nuk formohet për shkak se nuk e din se çfarë ka më qenë e ardhmja e çasaj organizate. Nuk e din çka po të pret. Mirë po një proaktivitet edhe nga ana e OEQ-ve është i mirë, për shkak se administrata profesionale që i kemi në disa dikaster është shumë e vogël. Ne nuk i kemi luksin me pas shumë ekspertë, se ekspertët kur po vinë qeveri, po trajnohen, po edhe pe lëshojnë qeverinë, do të thonë, nuk janë paga stimuluese, prandaj aty edhe i kemi edhe ato probleme. Prandaj mu marr me gjitha këto, jo që nuk duhet mu marr, duhet mu marr. Mirë, po ndonjëherë është edhe e lodhshme edhe për shkak mungesës stafit, duhet ndoshta edhe i jesim pa u adresuar në mënyrë adekuate. Ashtu që ne në përforume deri më sot shoqata gjithsesi që kemi përfshi, i kemi përfshi edhe universitetet, cilat kanë portfolioet e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit. Mirë, po gjithmonë kur është kërkuar edhe prej neve, që të bashkëpunojmë në çfarë do rrafshi, ne kemi tentuar që jo vetëm Kosovë, po edhe në forumet ndërkombëtare, që t'i promovojmë OEQ të ndryshme, organizata të ndryshme. Mirë po, pasi që mandati jonë është që për zhvillimin e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit, na aty ndalemi, nuk mundim për mi mbulu gjitha rrafshet, mirë po, aq sa është mundësia jonë, aq mundohemi të ofrojmë bashkëpunim. Tash, gjithsesi se duhet rritin edhe open data, edhe gjithë tjerë, me mu segmentu pak, mu profilizu pak, se është tepër gjanë. Në thonë se folim për cyber security, edhe t'jesh specialist për cyber security, ose për data protection e privacy, do të mi lexu një numër të rregullore, ato rregullore me i zbërthy nuk është e lehtë. Do të ta kalosh një jetë me të. Tash po vinë edhe çështje tjera, janë rregullimet e ndryshme në aspekti ekonomik, social. Nëse nuk ke njerëz që dinë me adresu këto, atëherë edhe rekomandimet dalin atë. Jo që nuk janë të mira, se rekomandim është i mirë. Mirë, po pesha e rekomandimit është më rëndësi që kur shkruhet diçka dhe qellohet edhe të përcjellet ajo, domethënë, tyn në politika qeveritare. Është shumë rëndësi që përkundër asaj që jemi staf, si thash, i vogël, që ndoshta fillimisht me na shty pak, me artën a pak më shpesh, si më thonë, ju e keni bën atë punë, edhe ka rezultuar me sukses, domethënë, i inkurajoj edhe gjithë tjerë
që ta bojnë të njëjtën punë. Edhe besoj që se njerëzit aty që punojnë nuk janë vetëm për vete, mirë, por nëse mbyllesh në atë guackën edhe e ke atë komforin, atëherë mësohesh me çast stil punës. Ashtu që roli i shoqërisë civile është mos me lanë me punu ashtu, me hap pak sistemin. Edhe kjo iniciativa që e përmendi Daniela edhe për OGP edhe për Open Data, këto vërtet kontribuojnë në transparencën e punës. Vërtet kontribuojnë në transparencën e punës. Se ka shumë udhëzime administrative që me pa pas transparencë më të madhe kishim në qenë shumë më të mira. Shumë më të mira. Unë jam dëshmitar se punoj që sa vite në administratë publike dhe kur është diskutu një çështje pak më shumë, o dalë kualiteti pak më mirë. Ashtu që nuk duhet me hezitu, ashtu si kur na që jem shërbim civil, ashtu edhe ju e keni rolin e ju, ndoshta edhe më të madh se sa na për me përmirësu situatën këtu ku jemi. Faleminderit shumë. E kam një pyetje të fundit për Danielën. E di që ty tash krejt në fund të ka me ardhë në Kosovë me punu, do thëmë për agjendë digjitale, për teknologji dhe inovacion. Ku e shep problemin si Bashkimi Evropian, ku është një problemin më të madh ose një ndër problemet që është për mu implementu kjo agjendë të vendet e rajonit, a në kapacitetet, apo është edhe pak dëshira apo e institucioneve për me implementu agjendën? I hope I understood correctly. So you were asking me where I see the main problems in the implementation of the agenda, yes. Okay. It's a very difficult question for me because I'm very new in this area. In general, meaning In general, meaning I tend to agree with the findings of your report that one of the problems is indeed probably the service provision and the way services are available and citizens can use it and are aware of using it and trust the services also. I realized that a lot of, also it was described in your report, there's still a lot of separate databases, systems, websites which are not connected, which would actually help not only to citizens, but also for policy making in important aspects like even for climate change, for environment, for democracy, transparency. You actually would need to have a better access to data, but also communication between data. So we always speak about these interoperability platforms. I know I can speak a little bit more about North Macedonia because I was there for 6 years. For example, the interoperability platform was there, but the use, when I think last year we made a survey and it was only used by 20% of the ministries even that were connected to it. So that time at least. And I think these are important issues. I think the foundations are there. The legislation is there. We need to amend it, or maybe the government would need to work on some new laws, also the one on EID and some laws on data protection and so on. There are some important players already in place in terms of agencies, ministries, and I also read in your report that each ministry should have, or each institution should have a person actually, which is the bridge between the service and the citizen. So I think the biggest, I wouldn't say problem, but what we need to work on is on how to improve these services, how they are made available, and how we use what is there in the best possible way, because there's a lot of already in place and a lot of opportunity and possibility. And also the participation of NGOs and media is often an issue when it comes to, let's say, democracy, participation in policy making and so on. So I think this is usually, because economic development usually always comes first, and what is a problem is probably, it's maybe to work on the other aspects of data access and open data, in my opinion. Ka qenë gjatë hulumtimit, ka qenë një proces shumë interesant ku kemi hulumtu sa media e mbulojnë temat të ndryshme për agjendën digjitale. Çka kemi pa, kanë qenë vetmi artikull që kemi mundë pa është kur është nënshkru agjenda digjitale në sokrat të Bullgarisë. Nuk ka pas ndonjë temë që është trajtuar edhe nga mediat në kuptimin për mbrojtjen e dënave personale, përpas atyre problemeve që kanë qenë qoftë në qeveri ose çështë ngritur. Domethënë vetëm një lajm, po jo ndonjë hulumtim apo diçka tjetër në këtë drejtim. Vetëm se një fakt interesant
për përfshirje. S'po marrim ma shumë kohë për shkak që po besoj që kemi me qenë në kontakt edhe me gjatë. Faleminderit shumë për kohën, po shpresoj që kemi me u taku së shpejti prapë dhe kemi me pas një bashkëpunim shumë të mirë. Daniela, thank you for your time and being here. We will meet hopefully very soon, hopefully after a pandemic, and meet more people and have an actual discussion with each other. Faleminderit shumë gjithëve që jeni bashkë në mënyrë virtuale. Raporti do të publikohet së shpejti në webfaqen e ODK-s dhe pastaj do të bëhet shërë në mediat sociale. Faleminderit. Faleminderit.